A mund të transmetohet koronavirusi nga celulari, ja që thonë ekspertët. Dezinfektimi smartphone-ve dhe pajisjeve të tjera është pjesë e standardeve mjekësore parandaluese për pacientët që kanë infekcion të këtij mikrobi shumë rezistent. Por specialistët e sëmundjeve infektive sqarojnë se duhet patur kujdes që të mos e lidhin përdorimin e telefonit celular me përhapjen e koronavirusit. Një virus ka nevojë për qeliza të gjalla për t'u përhapur. Ky është mendimi i Massimo Andreonit, profesor i sëmundjeve infektive në Universitetin Tor Vergata të Romës. Smartphone-i mund të jetë një mjet për transmetimin e mikrobeve rezistente, ndryshe është një virus që ka nevojë për qeliza të gjalla për t'u riprodhuar. Duhet jemi të kujdesshëm kur e lidhim atë me problemin e koronavirusit. Përkundrazi, ka kuptim në infeksionet e lidhura me kujdesin shëndetësor. Ashtu si kundër mjekët janë mësuar të dezinfektojnë stetoskopin dhe pajisjet e matjes së tensionit. Sigurisht, nëse trajtojmë pacient me mikrobe shumë rezistente, ekzistojnë disa masa paraprake specifike që duhet të merren, siç janë veshja e dorezave, larja e duarve dhe mos përdorimi i telefonit nëse i keni duar të pa dezinfektuara, në mënyrë që aparati të mos ndotet, sqaron profesor Andreoni, i cili është edhe drejtori shkencor i Shoqatës Italiane të Sëmundjeve Infektive dhe Parazitare.